Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Humbjet nga sëmundja rënd 19 vjeçaria nga Korça. Një lajm i keq vjen nga Korça, ku mësohet se ka humbur jetën Darda Dhimo, vajza 19 vjeçare nga Korça. Ajo humbi jetën prej sëmundjes së leucemisë. 19 vjeçaria shkoi të dhuronte gjak, por aty papritur zbuloi se ishte sëmurë. Në atë kohë ajo u shpre, nga një analizë gjaku teksa dëshiroja të dhuroja gjak, zbulova se vuaja nga sëmundja leucemisë dhe në ato momente jeta ime dhe familjes time ndryshoi. 19 vjeçaria ishte në fazën e fundit të sëmundjes dhe mjekët janë çuditur që ajo nuk ka pasur asnjë shenjë, por nuk ja doli dot dhe pse u mjekua në Selanik me terapi intensive. Transmeton Shikopik News. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.